Edi Rama ka gati pabesin e radhës në shpinë të Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Pasaporta e artë e paraqitur si nismë për të ofruar biznesin dhe investimet e huaja, nuk është gjë tjetër veç se fundi i pafund i marrëzisë liberale të Edi Ramës. Partia Demokratike e kundërshton këtë nismë të qeverisë inkriminuar kokë këmbë si një nismë të rrezikshme për sigurinë e vendit, rajonit, bashkimit evropian e më gjërë, sepse i hap rrugë si personazheve me kapacitete financiare kriminale apo të dyshimta, të lidhura ngushtë me Edi Ramën, ministrave dhe zyrtarëve të tij, ashtu edhe celulave të terrorizmit ndërkombëtar. Ky është qëndrimi ynë i palëkundur dhe që shkon në drejtim të interesit publik. Qëndrimi ynë mbështet dhe qëndrimi e drejtë të Komisionit Europian, i cili e ka thënë qartë, skemat të tilla paraqisin rrezik në lidhje me sigurinë, pastrimin e parave, evazionin fiskal, financimin e terrorizmit dhe infiltrimin nga krimi i organizuar dhe janë të papajtueshme me legjislacionin e BE-s. Si vend kandidat, Shqipëria duhet të përmbahet nga zhvillimi i një skeme të tillë. Partia Demokratike e di arsyen pas kësaj nisme të Edi Ramës, e cila është edhe mendjes së më të pastërvitur, do t'i dukej jo logjike. Ai nuk është budallaj, por është shejtani që luan budallajin me një qëllim final që lidhet me forcimin e pushtetit personal dhe të sektit antishqiptar që drejton dhe dobësimin e forcës reaguese të ekonomisë dhe të publikut vendas. Më shumë se sa kaq, ai sprovohet në një ushtrim të vjetër anti-europian që ka nisur në vitin 2013 kur bllokonte negociatat me tri ligjet e famshme. Vendimit për të akorduar pasaportat e arta për zgjëqet financiare të botës është pjesë e planit për të mbajtur shqiptarët poshtë dhe Europën jashtë. Kalimi i këtij vendimi do të thotë përplasje direkte me Bashkimin Evropian dhe me direktivat e tij. Do të thotë bllokimi kapitujve të antarësimit të Shqipërisë. Edi Ramës i intereson kjo, sepse skaneri i BE-s mbi aktivitetin e qeverisë do t'i detekton të shenjat e gishtrinjve të ti dhe të klikës të ndotur në përpunte pista dhe rrugët e së keqes, që a i ka hapur në shpinë të Shqipërisë që nga koha kur e shpalli të vetme në rrugë tek drejtimi i duhur për ta përfunduar Shqipërinë në krye të çdo liste të zezë globale për faqen e ti të zezë. Faleminderit.